i amendoni që ndje është e kemë t'i kaluar mosën dhe ka dalë prej kontrolit që shka që ka është organizuar si protestë? Plani ynë ka qenë shumë i qartë dhe i njohur botërisht. Aty kemi thënë në fillim të protestës që kërkojmë nga policia që të heqë barierat metalike, me qenë se synimi jo nuk janë institucionet e Kosovës, se ekzistojnë grilat midis Skënderbeut dhe qeverisë, me të cilët qeveria ka ndarë vetëm nga Skënderbeu, por ne nuk mund të pranojmë që të na ndajnë neve me ato barriera metalike. Nuk e kemi thënë policisë që të heqë me njëherë, kemi dhënë afat 15 minuta, dhe policia kishte sjellur një arsenal të tërë të armatimit aty, duke i qartë asë jo për ta ekspozuar, por për ta përdorur, dhe mandej ndodhi ajo që ndodhi për arsyen kryesore që nuk është shkarkuar Jablanoviqi dhe nuk është sjellur në Kuvendin e Republikës ligji për tërheqjen si ndërmarrje publike e interesit veçantë. A keni kërkuar nga vendbesuesit që mos të shtrojnë, mos drejtojnë vrumë drejt policisë? Ne vazhdimisht kemi kërkuar nga protestuesit që të mos hedhin gjësende në drejtim të policisë, mirë po, në të njëjtën kohë këtë e kemi bërë publike qysh në fillim, me çrast kemi theksuar se kemi sjellur dy fishin e kujdestarve, ashtu që përfundimi i protestës së 24 janarit të mos përsëritej edhe dje. Nga opozita është deklaruar që qëllimi i protestës nuk ka qenë vetëm për shkak të milicisë serbe dhe Tripçës, po për shkak se vetëm ndonjë se ka pasur qëllim që ta rësoj që të vinë në nëshme, a ka të bëjtë diçka? Qytetarët të cilët kanë dalë djemë protest mund të kenë pasur motive të ndryshme, dikush për shkak të varfërisë, dikush për shkak të papunësisë, dikush për shkak se është i zhgënyer me situatën politike, ekonomike, sociokulturore në Kosovë, mirë po kërkesat e protestës dhe qëllimet e saj kanë qenë të qarta. E para, shkarkimi Jablanoviqit si ministër në qeverinë e Republikës Kosovës, edhe e dyta, sjellja në Kuvendin e Republikës i projekt ligjit për plotësim ndryshimin e ligjit për ndërmarrje publike, i cili Trepçën e bën si ndërmarrje të veçantë publike, siç ishte me datën 19 janar, ose një ligj për Trepçën si ndërmarrje publike. Por gjithsesi Trepça ndërmarrje publike, sepse siç themi ne, Trepça është e jona. Pra e jona jo në kuptimin e neve protestuesve, por në kuptimin e popullit si burim i suverenitetit të shtetit tonë. Proteza zgjatet diku në 4 orë. Pati lëndime si nga polis të ashtorën nga protestuesit dhe nga vetë tjerë lider që dërën morën pjesë në protest. A e keni parë mundu të tjilë nuk e mora përgjigjën atë? Në qatë fonë që farë ka qenë djevë? Në që të punë sa është? Nuk e kam menduar që protesta e djeshme do shkoj kështu. Nuk kam pritur që policia do të gjuaj me plumba gome, me aqë shumë gaz lotësielës, dhe do të intervenoj brutalisht e mizorisht edhe ndaj një protestuesi të vetëm i cili është i shtrirë për tokë e që e godasin për i sipër policit armatosu drejnë. Dhe nuk e kam pritur një të tillë, mirë po ne kompromis nuk bëjmë. Sheshi është i joni, jo i qeverisë. Sërish i joni, jo si protestues, po si qytetarë të Republikës dhe si njerës të cilët kanë të drejtë edhe në bazë deklaratës universalit drejtë të njëriut, edhe në bazë të konventës evropiane për të drejtë të njëriut, ta shprehin lirëshëm mendimin e tyre në shesh të Republikës, ku edhe grumbullimi paqësor, edhe qarkullimi lirë janë të garantuara. A më dole që ka pas grupë caktuara në protest, po plasë protestu së jo polec, cilë ka normë me qëllime jutë njëta nga ato dhe vendosë që ka qenë? Mund të ketë pasur individ, nuk besoj që ka pasur grupe. Me kjo nuk ndohë, në dikurti, a do të ketë prapë protesta dhe që ka do të bëhet në tutje, soj përket të soj që dëshyronin të rëzani nga pushtetit zotë. Ne kërkojmë që të shkarkohet ministri serb, ne nuk mendojmë që ai duhet të jap dorëheqje, sepse nëse ministri serb jep dorëheqje, atëherë ai këtë e bën si një gest moral, ndërkohë që është treguar si njëri tërësisht i pamoralshëm, duke thënë së pari që nëna Gjakovare dhe aktivistët protestues në Gjakov me rastin e çështjes pagjeturve atje janë egërësira, dhe së dyti kur tha që nuk është në dieni për masakrat në Kosovë. Një farë mënyre, na cilësoj si jo njerëz në të tashmen dhe e mohoj të kaluarin tonë. Pra, këtë duhet të shkarkohet, ndërka që Trepça duhet të mbrohet me një leqë të veçantë. Deri sa nuk realizohen këtë dy kërkesat tona, nuk do të ndalë nësë protestat tona. A, do të kemi protestat në kohë? Gjithsesi, është çështje ditësh kur do të jetë protesta arshme. Ne do të bëjmë njoftimin publik dhe me kohë për
vendin dhe orën e mbajtjes e protestës sashme, që do tjetë vazhdimësi e këtyre që kemi parë, jo vetëm në Prishtinë, por edhe gjithandaj në për Kosovë. Ani pëse nuk do të marrë pjesë edhe në anë gjakovarë, për cilat gjithë shka fillojnë nga vendimi që Ka pasur edhe nëna gjakovare në protestje, mirë po nuk ka qenë kreu i thirrjes së nënave si organizatë.